Gruaja është e detyruar që burrin e saj ta dashurojë, ta respektojë, të sillet butë me të, të i ndihmojë në nevojat e tij, të i shërbejë në shtëpinë e tij dhe t'i edukojë fëmijët e tij. Imam Muslimi, Allahu e mëshiroftë, shënon një hadith prej Abdullah ibn Amrut se i dërguari i Allahut, alejhi salatu ue selam, ka thënë: Dynjaja është kënaqësi, ndërsa kënaqësia më e madhe në këtë dynja është gruaja e mirë. Cilësitë e gruas së mirë janë përshkruar në një hadith tjetër të cilin e shënon Nesaiu, Allahu e mëshiroftë, prej hadithit të Ebu Hurejrës, i cili thotë se i është thënë të dërguarit të Allahut alejhi salatu ue selam se cilat gra janë më të mira? Përgjigja e tij, alejhi salatu ue selam, ishte: Gruaja më e mirë është ajo e cila të gëzon kur të shikon, e cila të dëgjon kur diçka e urdhëron dhe e cila e ruan autoritetin tënd, moralin e vet dhe pasurinë tënde kur mungon. Ebu Hurejra, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton se i dërguari i Allahut alejhi salatu ue selam se ka thënë: Gruas nuk i është lejuar të agjërojë nafile në prezencën e burrit të saj pa lejen e tij dhe i është ndaluar të lëshojë dikë në shtëpi pa lejen e burrit. Imam Neveviu, Allahu e mëshiroftë, thotë: Burri ka të drejtë që të kënaqet me gruan e tij për çdo ditë dhe e drejta e tij është detyrim që duhet të kryhet menjëherë dhe nuk mund ta ndalojë këtë detyrim një adhurim vullnetar apo një detyrim që nuk është kusht të kryhet menjëherë. Shembullin më të mirë na jep Aisha, Allahu qoftë i kënaqur me të, e cila i vononte ditët e agjërimit të cilat i kishin mbetur pa agjëruar prej muajit Ramazan derisa vinte muaji Shaban, dhe këtë e arsyetoi duke thënë se kam qenë e nxënë prej të dërguarit të Allahut, alejhi salatu ue selam, ose me të dërguarin e Allahut, alejhi salatu ue selam.